Rrap Kryeziu jo shumë herët ka filluar të merret me pikturë. Mirë po arti çdoherë ka qenë pjesë e jetës së tij. Duke parë talentin që ka, familja e përkrau qysh në fillim, prandaj edhe ja arriti të ketë sukses. Në vitin 2008, Rrapi mori pjesë në një garë ndërkombëtare që u mbajt në manastir të Maqedonisë, duke përfaqësuar Kosovën. Në këtë garë që mban emrin Montmartre Ditola, Rrap Kryeziu mori çmimin paleta e artë. Ai vazhdimisht thotë se kjo ekspozitë personale që u mbajt më 20 korrik 2009 është e para, por s'do të jetë e fundit.